Vllaznia do të kërkojë një fitore me çdo kush ndaj Teutos, kështu e shprehur trajneri i Vllaznis Baldo Raineri një ditë përpara ndeshjes. Tekniku italian në konferencën për media është fanqur te etiqe duke shprehur haptazi lodhjen dhe situatën as pak të mirë që po kalon ekipi. Është një ndeshje shumë e vështirë për ne dhe duhet ta fitojmë me çdo kusht. Unë e di shumë mirë situatën në të cilën jemi, prandaj edhe kjo përballje ka një rëndësi shumë të madhe. Mund të them që jemi përforcuar me disa lojtarë të rinj. Unë nuk kam se çfarë lëvizësh të bëj përveç atyre që tashmë dihen, por me lojtarët që do të aktivizojmë do të kërkojmë të marrim maksimumin. Duke ndalur tek situatën e klub, ne nuk do të merremi me gjërat që ndodhin jashtë stërvitjes e jashtë fushës. Do të jemi të fokusuar vetëm në lojën tonë. Në rast humbje, do të jenë drejtuesit ato që do të vendosin. Unë si trajner jam duke bërë maksimumin e mundshëm shumë në kryet e skuadrës, ne do të kërkoj të jem sërish në dispozicion. Ditën që do të më të kërkojnë të kundërtën, unë do të respektoj vendimin e klubit. Rëndësishme është që në takimin me Teutën të marrim më të mirën e mundshme, sepse dim që kemi përballë një ekip shumë të vështirë. E quindi poi vediamo. Takimi me Dursako do të zhvillohet ditën e diel pa praninë e tifozëve. Në formacionin kryesor pritet të ketë disa lëvizje, kjo për shkak se në skuadër janë grumbulluar disa lojtarë nga ekipi të rinjve. Gjithsesi, kjo ndeshje pritet me interes dhe drejtuesit në Shkodër presin 3 pikë.